lagje në numër një qytetit, praktikisht është lagje më e vjetër e qytetit, fatmirësisht nuk është se ka pasur dëmë të nga nga tërmeti, pra e në të dëmëtime dhe DS1, DS2, dhe tani kemi ndërhyrë në gjithë riparimet e jashtme dhe të brëndshme të ambienteve të përbashkëta. E gjithë kjo lagje do marri dhe përforcohet në sistemin FAPOT, do bëhen të gjitha qatit edhe për ambientet e tyre, dhe ndërkohë bëhet riparimi i gjithë këtyre pallateve. Në Kurbin do marrin riparimet 140 pallate dhe janë përfitues rreth 1500 familje. I gjithë qyteti do marrë këtë ndryshim dhe edhe përshtatja e fasadeve do jetë edhe në përshtatje me dy lagje të reja që po ndërtohen. Paralelisht kemi filluar në lagjen e parë numër 1, paralelisht kemi filluar edhe në qytetin e Mamurrës. Ndërkohë që kemi edhe pallate në njësinë administrative Milot, që do ecim njëkohësisht në këtë punë. Vendosen gjithë, kështë e kemi në lote, e kemi gjithë shka për njëherë, dhe nëse gjithë kantieret në të tre njësit, fillojnë gjithë kjo lagje. Po montohen skelerit për të shokosh të kjo, ndërkohë një kësisht edhe me palatet e që. Procesit e ndërtimit, përveç palatet e treja, shkolla, kopshtë e spital, edhe pjesërin do të jetë komplet i qyteti ri komplet. Një qyteti ri, se do jenë në përstatje, mund të të rënë në dispozicion si do jenë gjithë fasadat e kësaj, kemi përstatur me projektin edhe të tokit fasadën, dhe jetë sistem kapot, hidroizolim të racesh, kullimet, ambjetet e brëndshme, shkalla, pjesa e fasadeve, kështu do jetë në gjithë qytetin. 140 pallate të tjera që marrin riparimin e këtyre. Kjo jemi totalisht. Kjo është transformimi i Tërmetit në një ripërtitje përsore. Është komplet qyteti i ripërtri në totalisht, në infrastrukturë, në fasada, në ndërtime të reja, me shkollë të re, me spital të ri, me bashki të re, me ujësjellsin e ri, pra kur të mbaroj gjithë ndërtimi do ketë mbaruar edhe 24 orë ujë. Pa, duke ju punëve, ha? Ndori në flotë, po dhe i dhe të qarë, kjo është më rëndësishme. Pa puna dhe energia nuk i lunga. Ase të bëdhe një një peshe, përso e kryo e rrungë dhe që... Ndërkohë pas me... Në në kjetë si ka qënë problem në marë të nga, që është super zhjitë. Bugjetin edhe të pashkisë, edhe kjo zona këtu është një ndërhapsirat më të gjerë për ta të qytetit, është një park i madh dhe ne do ndërhyjmë për ta kthyer, përveç kështu park të gjelbër, do ndërhyjmë për ta kthyer edhe në rekreacion që të jetë më i vizitueshëm për fantastik. Në Mamurrës e kemi edhe gjithë qytetin e Mamurrasit. Ka filluar tashmë punimet njëra lagje paralelisht me fasadat këtu, po montohet edhe gjithë qyteti i Mamurrasit. Loqet e palatës.